Mirë se erdhët në FunDay, jemi shëndoshta në mirë tani edhe jam shumë e lumtur. Për kam edhe pak ilaçe që kaloj dhe do të shpejt. Ai sa vjen të gjitha për një herë, domethënë. Thjesht se duket sikur nëse i mbaroj gjithë për një do ndihem më mirë. E meqenëse unë kalova një javë jo aq pozitive si ajo që jam pas, vetëm për shkak të shëndetit gjëra të tjera i kam pas interesi shumë. Dua të bëj një thirrje të gjithëve që të kujdeseni për vete, kujdeseni shumë. Vazhdoi kjo koha pak si çuditshme se duket sikur ka diell dhe ti bëhesh gati për dalë me salet jashtë, po fakti është diell mashtrues e kam thënë unë. Se shftosh kujdes, mbroni, kujdeseni për vete, për njerëzit tuaj, se mund të zgjidhni në grip kështu vërdallë dhe nuk do të shijoni këtë vit absolutisht fare. Që kujdeseni shumë për vetë, shëndeti është parësor mbi të gjitha. Pastaj vjen të dhuroni dashuri, pastaj vjen aty të rrini me njerëz që u doni non stop. Pastaj vjen ajo tjetra për të bërë gjëra që ju doni, pastaj vjen për na ndjekur ne në të gjitha rrjetet tona sociale dhe vjen ato strishat shumë spontanisht aty sipër ekranit, edhe për të qëndruar me FunDay nga e hëna në të premte. Domethënë, e nisëm tani takimin ton. Si ki pse je emocionuar dhe nuk na i nxjerr strishat? Apo nga që ka qenë fundjavë dhe na duhet pak ta marrim veten. Tani është historikisht e njohur që e hëna nuk është dita jone e preferuar, ëh, se i mësoj me fundjavën ti një rahate, një herë bukur, kur fillon e hëna se si na duket disi e vështirë, pastaj flasin në rrjetet sociale këto fotot, o zot se erdhi e hëna, Monday I hate you, Monday hates you too, e të tjerë. Mirë pas kemi nisur ne edhe me këtë fokus, janë në humor të mirë, mund të bësh fokus sa të duash. Çuna si jeni ju, si ma keni kaluar fundjavën? Ju kishte marrni sik madhe për mua, jo. E dia. E keni të shkruar këtu, Fatma nuk na merr malli për ty. Sot në FunDay sigurisht do të qëndrojmë bashkë nga hëna të premte, kemi shumë gjëra të bukura për të zhvilluar. E kemi thënë tani më, është shumë e thjeshtë arsye pse ne vim në shtëpinë tuaj për të ju dërguar pozitivitet, që ti merrni gjërat më lehtë, që duroni dashurinë mbi të gjitha edhe të fshihni ato telashet dhe hallet e ditës. E për 1-2 orë të paktën të linë kështu rehate mirë e bukur. Kjo kënga që po dëgjojmë Despacito, po dëgjoj gjithmonë Tani, kjo ka gjithë pa diskutim kolona sonore e fundjavës kjo, edhe kam dëgjuar shumë edhe këngën e Zara Larson me Klim Bandi Symphony, që mua më duket si një version më i moderuar i Take Me to Church të Hozier, por nuk e di, ju e gjykoni vetë, se jo. Gjithsesi, sot në FunDay ta bëjmë ku e lash telefonin më shumë. Sot në FunDay do të flasim edhe për një Hot of the Day. Do të kemi një këngë të re që vjen nga Nicki Minaj, nga Derulo, që ti e ke shumë qejf, që çoçove dhe kërceje me ato vetullat e tuaja pak më vonë. Tjetër, do flasim për ditëlindjet që festojnë ditën e sotme, do flasim për 4 shenjat e horoskopit që nuk e mendojnë veten kurrë të martuar, e nëse i dashur juaj i takon kësaj shenje, lëreni tani sa i s'ka më të martohet. Do flasim do sillim backstage-in e këngës që na përfaqëson zyrtarisht në Eurosongun e Activity Awards nga Linda Alimi, për riktimin e Becky G do të flasim, kemi një cover song nga Selena Gomez që do të vi një version shumë interesant. Për Barbara Palvin, supermodelja më in e momentit, do të zbulojmë disa detaje rreth kësaj të fundit, edhe do të flasim edhe për Adele që nuk rresht të surprizuar në koncertet e saj. Në çmenduri tjetër ka bërë kësaj herë në mes të koncertit, se çfarë do të qëndroni me ne që ta zbulojmë ngadalë. Tani për gjithë ato që kanë dhuruar dashuri gjatë kësaj fundjave, mirë kanë bërë se dashnia nuk është falë, është e fosfitje. Sillim dhe fillojmë. Life was stringing me along. Kjo është ajo kënga. Është kënga e Zara Larson. Ç'është vërteta, Zara duke shte një super idol në videoklip, ajo është një super idol. Nuk është se bën nga këto make-upet që të ndryshon komplet dhe se dallon pastaj si njëri kur është rrugëve të lagjes që blen shumë si në mëngjes. Kështu që Symphony është kryevepra e fundit që bën Klim Bandi, mua më pëlqeu shumë si këngë, edhe do fillim dhe si Hot of the Day, pse jo nesër, edhe do ta shohim dhe më në detaje. Pse jo, kam bindjen që do ngjalli polemika si klip edhe si tematik. Tani, gëzuar ditëlindje një, kush është që feston sot? Gëzuar. Unë kam një njeri të afërt që feston ditëlindjen që e kam shumë gjanë. E përshëndes shumë, uroj edhe 100 vite në ditën e sotme. Edhe tjetër, keni ndonjë njeri tuaj që feston ditëlindjen sot? Jo. Okej, s'ka problem. Nëse festoni për vjetor dashuri apo gjithçka tjetër, keni urime dhe përgëzimet tona. Sa është ata sot? 28
20, okej. Sa kisha me këto datët. 20 qenë. Tani, ka dhe personale famshëm që festojnë ditën në këtë 20 mars, gati hiku dhe marsi, se vdesin ta themi këtë. Ruby Rose është 31 vjeç në ditën e sotme, është modele kjo e fundit, kështu që gëzuar për gjithë modelet në rast se kanë ndonjë festë në ditën e sotme, por nga origjina është australiane. Dhe tjetër është Chester Bennington, 41 vjeç, ndryshe një si vokalisti një ndër bandave më simpatike, që është Linkin Park, që sfundi kanë ardhur me një produksion disi ndryshe, jo më në zhanrin që qëndronin kështu besnik që bëni njerë një kohë, kanë ardhur me Kiara në një këngë disi më ndryshe. Tani, Fernando Torres, gjithë ju çuna e njihni shumë madje, unë njoh dhe ai, që dini që s'jam fare fan se futbollit, person 33 vjeçor, futbollisti i njohur spanjoll. Duke qenë se Fernando Torres nuk ka bërë akoma një këngë, as modelja nga Australia që feston ditëlindjen nuk ka bërë akoma një këngë, do sillim Linkin Park tani, atë kohën ku ishin shumë besnik ndaj ritmit të tyre, shoj. Tani është kjo pjesa ku ne bëjmë dallavere, edhe lexoj kështu gjithë pashatemet e fundjavës që janë të folur shumë madje vërdall. Tani, ju e dini që gjithë pashatemet i keni të mirë pasqyruara, të mirë treguara, bukur fare madje edhe me foto në një tropical ku duhet na vizitoni, dhe tani po kemi kohë të preferuar. Ne këtë diel ishim bashkë në një radio në 10 mëngjesit të dëgjuam Barbën dhe Palvin, dëgjuat mua, duke dëgjuar 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Le të thotë, javën e kaluar në vend parë ka qenë kënga e Lindës, Lindita Halimit, World, që do të na përfaqësoj edhe në Eurosongun e këtij viti. Pak më vonë kemi edhe backstage-et e këtij klipi si është xhiruar çka ka ndodhur, po të them pak më vonë. Po momentin do bëjmë pak dallavere të tash me çka ka ndodhur. Tani, është folur shumë për tunën e cila ka vendosur diçka në lidhje me fëmijën, dhe është një ndër shtazënit më të famshme të momentit pa diskutim, është në muajin e 7 nëse nuk gaboj tuna, e ka vendosur ta lindi në Shkup. Jo në Kosovë, as në Tiranë, në Shkup, kështu që ju që doni ta surprizoni, do të shkoni te spitali i Shkupit. Rita Ora prezumohet e pritet i kthehet muzikës së Kush i lajm me të vërtetë i mirë, provoi të ishte prezantuese në jurinë e shumë kompeticioneve muzikore, ka qenë ndër të tjera, dallavere ka bërë pafund, lidhur me këtë ndau me atë e të tjerë, më në fund pritet na si një produksion besoj shumë të bukur muzikor dhe ne e presim të fundit. U përfol shumë dhe kam idenë ne e hapëm lojën e origjinës Dafinës. Jo kam idenë, por kjo është shumë e vërtet. Edhe nëpër media ku shkruar se që Dafina është një rising star, e citonin gjithmonë si artiste suedeze, më në fund ka reaguar Dafina për të fundit dhe ka thënë që të gjithë dinë që unë kam lindur dhe jam rritur në Suedi, në moshën 17 vjeçare kam ikur në Kosovë, apo. Edhe populli ose njerëzit amerikanët janë marrë me pjesën se ku unë kam lindur dhe kjo është e gjitha, nuk kanë pse të mërziten dhe ta bëjnë të tillë. Tani nuk është se na bëj shumë çumbull shpjegimi, po nejse. Tjetër, reperi i njohur shqiptar Besnik ose ndryshe 2 siç e njohim edhe me emrin e artit, është gati gjithmonë fanatik i hip-hopit old school dhe shumë të mirë mbi të gjitha, është një këto maestrot, ka bërë gati dhe ka nxjerrë tani më në shitje albumin e tij të fundit, për të cilës ka lançuar shumë këngë, gjithsej e përmban 15 të tilla, meqenëse më kujtuan reperet edhe Stres siç kishte bërë një nga këto çmenduri të veta mes një gjimnazi, domethënë kishte vajtë dhe kishte godit me një kovë me ujë, Leonard Bombaj nëse nuk gaboj, se çfarë diçka të tillë, gjithsesi Stresi më mësuar që bën kështu gjëra. Domethënë kurrë urt është problem për stresin. Këto dhe shumë lajme i keni në Tv mund të shkoni të vizitoni ande keni fashateme sa të doni. Unë e preferoj së tepër mi këngën e Dafinës të fundit fare, e cila qëllon të jetë edhe e parë në tregun muzikor të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një dashuri që ndryshon në 4 stinët ose që ndryshon më shumë se 4 sezonet, 4 stinët, kështu të paktën thot Dafina, ne e sillim tani këngën e saj më të fundit. This was all you, none of it me. You put your hands on my body and told me. Me që se kemi Adele në sfond, po për Adele do flasim. Them drejtën, mua më pëlqen shumë të shkoja një ndër koncertet e saj. Është ndër artistët që nuk ka problem live-in as mikrofoni, përkundra si nuk zgjenjem fare në këtë pjesë. Pakisht të një ndër artistët që ka marrë më shumë titull e që befason gjithmonë në ato çfarë bën. Shumë pak, nuk është nga këto që shet
apo e ka marketingun me jetën dhe çmenduari që bën jetën e saj personale përkundrazi, e ka me art dhe muzikë shumë të mirë. Tani, çfarë ka ndodhur në koncertin e saj të fundit? Për çfarë nuk kemi folur? Domethënë, javën e shkuar kam idenë folëm që gjithkohë që Adele po bënte një koncert, një ndër fansët e saj u ndjek keq që ndërpreu koncertin derisa u morën me gocën, madje në episodin VUes ose në koncertin e radhës, ajo e përshëndeti vajzën edhe i dedikoi një këngë për fansin e saj që u ndjek keq. Gjatë koncertit normal ta mbushush me sa njerëz kishte patur tu prit pak, 77.300 fansë, domethënë normalisht do të jetë fryma aty. Nuk është absolutisht normale si shifër. Çfarë ka ndodhur herën e fundit në koncert? Janë gjithmonë këto security që ju thonë ulu, po tani ti në koncert nuk shkon për të qëndruar ulës, nuk po sheh simfoni, përkundrazi. Edhe janë non stop këto security që ju thonë, jo po ulu, mos e në këmbë etj. Kjo e kam bezdisur deri diku Adele dhe ka qenë ajo e cila ka marrë mikrofonin, edhe ka thënë 2 sekonda një herë se këtu vendosun, edhe ka filluar të çu si shefe. Tamam, artista 28 vjeçare ka thënë këtë. A mund të ndaloni së thëni njerëzve të ulen, nëse nuk ju pëlqen kërcimi, mos hajeni një drejt koncerti. Tani ato shkret nuk është se kanë vajtë me rështi se janë security, po punojnë ndërkohë, edhe nëse shohë një person tjetër që kërkon të ulet, të betojmë që e të tjerë ka filluar me këto fjalë që amerikanët i kanë pa një pa dy, domethënë i thonë shpesh që po që ti lloj si sharje deri diku në Shqip. Ka kërkuar që Alegria të fillojë koncertin e saj. Mua më duket pak e vërtetë të kërcesh me këngët e Adele, janë pothuajse gjithë balade, por nesër në një mënyrë apo tjetër, fansat janë ngritur në këmbë dhe ka bërë kërkesë të tillë që askush mos i detyrojë më të ulen, sepse ato janë bashkë, po festojnë etj. Kështu që një arsye më shumë për të vajtur në koncertin e Adele. Ne do ta sillim tani me atë këngën që në kohën që u lançua, përposi ishte kënga që u bën më shumë memse dhe video dhe bëri xhiron e botës dhe u bë super virale, ishte një këngë që shënjoi një rikthim shumë të fuqishëm të Adele, mbetet shumë e bukur dhe sot, Hello. I'm giving you up. Girls, what y'all trying to do? Kush është kënga që përshkruan gjendjen tënde emocionale në momentin që flasim? Për këto përfistim dhe në Facebook, nuk e di, kemi gati në një parakalim sensual strishën aty si për ekranin për bërë atë ftesën e fansëve që ne bëjmë për gjithë followers që prit se duhet të drejt. Të bëjnë pjesë jona në gjitha rrjetet e mundshme sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al. Me si presim që na shkruani, na klikoni, na googloni, bëni pjesë jona. Mos harroni të votoni edhe për këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.al/top10, aty parashtrohet lista e gjithë këngëve të lançuar deri më sot shqiptare, mund të zgjedhësh ato të preferuarën tënde për ta bërë pastaj automatikisht të chartit muzikore të javës që ne quajmë Like Ship Top 10. Nga vendi 10 tek vendi i parë, vjen 10 këngë më të mira, më të suksesshme të javës, i luajmë të premten FunDay të dielën në mëngjes në In Radio 105.7. Tani varet edhe se me situata, domethënë ke një moment që pëlqen kjo këngë, ke një moment që pëlqen një këngë tjetër, varet me çfarë fiksohesh. Ka raste ku fiksohesh me një këngë që se duron dot, po të ngecë ajo këngë aty nuk e kalon dot, domethënë kjo është të mëshme në mendimin tim. Selku Morizi thot Beberegja I got you, Puç Fatmush përshëndes Megin. Puç Beke e përshëndesim edhe ne Megin. Mike me fund thot Artan Fier, I love you Fatmush, edhe ne I duam shumë. Edhe Mike ka sjellë këngën tjetër me Onatin, po sikur se ka marrë vesh njëri që ka bërë këngë me Onatin, Mike më duket. Nuk e di se nuk po bën zhurmë. Andi kërkon thotë që kënga që përshkruan gjendjen tim emocionale është Starboy. Shumë modest. Berti thot Fuck Fake Friends nga Beberegja është kënga që është fiksuar momentalisht. Era I Strefi me Red Room nga Ana. Anisa thot Maroon 5 me Korn. Mondi thot You Don't Know Me që është Jack Jones që ne luajtëm dhe sot është një nga këngët më intë momenti. Despacito që ne nisëm FunDay ditën e sot me thot Jola është kënga që ja adhuroj për momentin. Ne do të kalojmë tani një tjetër hapësirë muzikore. Ju përshëndes gjithë. Kënga që do të vi tani, që ndryshe është edhe Hot of the Day është nga që sapo është lançuar, dhe e dini tani më që ne çdo ditë sjellim nga një këngë që quajmë kështu ndesa e ditës për të rifreskuar playlistat tuaja. Një gjë është e sigurt do jetë një ndër këngët që do dëgjohet më së shumti në bregdetet shqiptare, po edhe nëse ju vërdalliseni jashtë territorit shqiptar, do ta dëgjoni pafund këtë këngë. Por pos fakti që janë dy personazhet muzikës që bëjnë namin gjithmonë produksionin të tyre. Jason Derulo dhe Nicki Minaj. Kam idenë është hera e parë që ato të dy bashkëpunojnë të sjellin një produksion të tillë muzikor dhe Tv Dolla nëse nuk gaboj, janë 3 personazhe shumë interesantë. Secili shënjon dhe ka patur hite dhe rekorde në karrierën e tyre solo, repertorin e kam plot me këngë suksesme me miliona klikime, kështu që edhe sikur kënga mos ishte gjë janë këto 3 emra që garantojnë sukses prej vërteti. Tani kënga është ekstrem ritmike, e kemi thënë.
Jason Derulo njihet për shumë hitet të kësaj tipologjie si Wiggle apo Talk Dirty e tjerë me suksese botërore. Interesante është që Jason ka realizuar edhe videoklipin e këngës. Tani kënga që ka Jason Derulo dhe ai ka special guest dy personazhe të tjerë, Nicki Minaj dhe Dolla, Swalla quhet kënga. Çfarë thot nuk e di, mos më pyesni fare. Është shumë ritmike dhe është pritur mjaft mirë nga videoklip, nga publiku. Në klip si gjithmonë ajo që bie në sy është Kush, Nicki Minaj, nuk do bie në sy Jason Derulo ku bëhet fjalë për format e Nicki Minaj në fjalë. Kënga renditët e 9 në YouTube si trending, që thot ka shifrën e 5 milion klikimeve vetëm në 2 ditë dhe kjo është më të vërtet sukses. Është nga këto këngë që ju do e kërceni se s'bën, e madje do ngrini të zërin televizor dhe shohim bashkë. You got that thing that I've been looking for, and you got a heart full of gold. Tani do të flasim për një personazh të muzikë që është rikthyer. Ajo është e vogël në moshë, po është nga këto personazhet edhe nga këto vajzat apo djemt apo këtë që të rinj që mosha nuk është fare faktor tregues për suksesin dhe talentin që ato posedojnë dhe kanë. Po flasim për Becky G. Një nga këngëtarët më premtuese të momentit, është pa diskutime merr atë titullin Rising Star, kështu sa hapet mbyll syt. Në moshë të vogël ka patur mbështetje të plot nga Jennifer Lopez. Rebecca Marie Gomez, kështu është emri i saj i vërtet, por njihet si Becky G, është vetëm 20 vjeç, për sa i takon moshës, edhe e nisi në fillim duke bërë cover. Madje ka bërë një riversion të Jenny from the Block, kjo ka bërë Becky from the Block, dhe aty ka patur supportin total të Jennifer Lopez, cila ka qenë prezente në klipin e saj bashkë me Casper Smart, që tani do ta përshëndesim nga larg, se nuk është më fare në treg Casper Smart. Kështu është kur lë Jennifer Lopez, kur traston Jennifer Lopez. Cilësohet si një yll në ngjitje, me origjinë është nga Meksika, pa çka se ka lindur në Kaliforni, është si modele, rapere, tekstshkruese edhe aktore, vjen pothuajse pas 2 vitesh me singullin e saj më të ri. Tani, singulli ose kënga quhet Todo Cambio, unë kam parë telenovela sa s'ka ku shkoj më me thënë drejtë, por nuk e di pse nuk e lexojnë dot fjalët kur janë kështu në gjuhën e Amerikës Latine, si spanjisht, si meksikan, si ku dëgjon çfarë gjithsesi. Është Becky G, titullin e lexojeni vet, është rikthyer pas 2 vitesh. Tani unë dua pak aty mailin nëse nuk e keni problem. FunDay @tvpikal. Wow. Kur doni të habisni unë nga regjia, se s'është me zor. Bam, i keni të minuta. Tani, në emailin e poshënuar, FunDay @tvpikal, ju e dini që mund të nisni një cover song që bëni, të doni për qifin tuaj vetëm me shoqërinë, me mamin, me babin, me këtë doni, apo një video fani që keni aty, mjaftot na e nisni në emailin FunDay @tvpikal, që ne ta bëjmë pjesë të FunDay, pastaj ta luajmë me shumë dashuri këtu. Gjërat nuk janë të bukura nëse nuk i ndani me gjithë njerëzit që doni, domethënë mos i mbani ato syrtar, përkundrazi, janë për të treguar edhe ëndat, nëse nuk e tregon nuk bëhet realitet. Tani, përpara se unë të filloj të lexoj gjithë kapitujt e Robin Sharmës, më mirë kalojmë tek cover song që do të sjellë për ditën e sotme. Ita Into Me është produksioni më i fundit muzikor i Selena Gomez, që është në bashkëpunim me Kaigon, një rikthim i Selenës pas një shkëputje më vërtet të mirë që mori dhe një mungesë në publik dhe tek fansat, po përfitet shumë kohët e fundit sa nuk na del koha ta përflasim edhe për muzikë, për vetë fakti se flitet për relacionin e saj me The Weeknd, që duken më të dashuruar se kur, dhe kjo është një gjë e mirë, dashuria është gjithmonë një gjë e mirë. Po flitet për kopertinën e Vogue që e ka zaptuar këtë fundit, duket shumë seksi, shumë interesante, foto që bëjnë namin gjithandej, edhe për këngë, po flitet po jo kaq sa për këto të dyja. Me rëndësishme që e kaloi atë fazën e vështirë dhe është me të vërtet mirë, si për nga gjënia shëndetësore ashtu edhe mendore. Edhe në versionin akustik është kënga nuk e ka një klip të mirëfillt Ita Into Me, ama suksesi është i madh, vlen teksohet. Është ndër më të klikuarat e më të pëlqyerat e momentit. Pritet që shumë shpejt vide një klip zyrtar, që thot e ka tani më suksesin, edhe si me klip si pa klip, kjo këngë është shumë e preferuar. Do të vijë një version cover nga Kina Granis, një version shumë të ëmbël, shumë sweet. Jam shumë e bindur që do t'ju pëlqejë gjithëve, do ta shohim tani së bashku. Do shohim një insert tani së bashku, edhe inserti në fjalë sjell backstage-et të ilustruara nga xhirimi i videoklipit të këngës World, ose ndryshe Bot, si kundër ne njohim në versionin e saj të parë, nga Lindita Alimi. Në maj më duket bëhet Eurosongu, kam idenë në maj, nëse ja futa kot s'ka problem. Dhe do të jetë kënga që do ta përfaqësoj, është kënga që fitoi edhe festivalin e fundvitit, pritej tani më që ta fitonte Linda, edhe një personazh që ne dimë dhe shfolur dhe bota mark folur për
vokalin e saj edhe në performancën edhe në pjesëmarrjen në American Idol. Edhe Lindita ka sjell një klip zyrtar të kësaj kënge. Klipi i cili deri më tani ka marrë kritika pozitive dhe është ndër më të komentuarit e mirë në gjithë këngët pjesëmarrëse të Eurosongut. Ne kemi qenë në backstage të këtij klipi, si është zgjuruar, çfarë ka ndodhur etj etj, dhe asim tani në këtë insert pasuruar mjaft mirë. Shohim bashkë. Hello everybody, my name is Lindita and this is behind the scenes, currently shooting for World music video, and I can't wait for you guys to see it. You better check it out. We're so alike, yet different. The message of this song, World, is about all the people who have ever been discriminated against, who have been judged, who have been bullied, who have felt like they don't belong in a particular place because maybe of their race, because of their religion, because of their ethnicity, or because of their sexual orientation. So it's like, I feel like we have all been at a point of our lives where we felt like we don't belong in a certain place, certain time. And we all have those battles within ourselves that, am I good enough, am I not good enough? And at the same time, it also includes all of the people who have gone through tough times as wars, and especially considering that I grew up in such a situation. And I just wanted to make sure that I kind of like tell everybody that you're important. It doesn't matter where you come from, who you are, and who is your family, who is this and who is that. It's you who are important, and it's you who matter. So that's really what I was trying to say in my song. The lyrics in Albanian is more about the peace in the world, and how people get tired of seeing hungry kids all over the world, and how they want no more wars. And that's how I was expressing myself mostly into the Albanian version. But in the English version, I wanted to make sure that I include everybody who maybe hasn't been in a war, but who has been in a war with themselves. Like I said earlier, like the ethnicity, the religion, the whatever color, you know what I mean? So I wanted to make sure that in the English song I have more to talk about, and I have more people to include and spread a positive message. Does anybody care? Weekend, I'm afraid, wondering if I will make it through this day. So we did the Albanian version with Geral Gjari, who's also known as Big Basta, who I want to thank also for the lyrics. He first sent it to me as a love song, but then we skipped it to a more world peace message. That it was my idea for that. But we worked it all out together, and I'm really grateful because it came out all right. But the English version, I wrote the English version completely myself. It was not really that difficult to change it to English, because the English itself, the English lyrics itself was written in English first, and that's why I even told Kiri, I said we need to do the Albanian version similar to the English one, because that's the message I want to give in the English version. And I feel like we did a great job, because I'm really happy with what we gave. Yeah, follow me on Snapchat. Well, Instagram është Lindita World, but on Snapchat I am Lindita Alma. So we're here on set shooting the music video for World, the English version, and I do want to thank Kledi Eski, for the director, for shooting and making all the ideas come to life. And I do want to thank Besa, Desantila, Edi, Arlinde, Altini for
getting all of this together. You know, they came up with ideas, with the looks and everything. So I'm really happy of how it all turned out because I feel great. Është që pjesa horoskopit tani, kështu që gota, nëse i dashuri juaj i takon një ndër këto shenja, është kohë që ta lësh, se s'ka të mund martohet. Ndryshe, që më mbajnë mundin që janë 4 shenja të horoskopit, që nuk e kanë që fare martesë dhe nuk duan të bëjnë gjërat official dhe zyrtare. Edhe nëse martohen në kokë dhe jenë akoma biçare, kështu që bëjnë dalje pa humbur kohë. Së pari është dashi. Ka ndonjëri që është dashi këtu? Jo, shqyrtum. Dashi vendos gjithmonë rregullat e tij në një marrëdhënie dhe pse dashi duket i qetësuar pas një marrëdhënie të gjatë në kohë, ju do të kuptoni shpejt se kjo shenjë funksionon pasi nuk është ashtu siç duket. Kjo nuk ka të bëjë me faktin që dashi intereson rreth fundjes së lërisë, sa rëndësia dhe kuptimi që do të jetë në gjendje të vazhdojë me të. Mu duk shumë e komplikuar. Shkurtë shqip nuk don të martohet se nuk kuptoj asgjë nga këtë që po lexoj. Së dyti, binjakët, një ndër cilësitë më të mira të binjakëve është aftësia e tyre për komunikim të ngurtë. Kur është fjala për marrëdhënie afatgjata dhe angazhim, pas siguria e saj mund të erësojë çdo komunikim, kështu që shkputet komunikimi dhe nuk funksionon marrëdhënia ndryshe. Shigjetari është e treta, është shumë i lumtur kur kalon kohë të mirë me miqtë e tij sa me dashur. Edhe kur është një marrëdhënie, shigjetari dëshiron që gjërat jenë të lehta dhe jo të komplikuara, dhe nëse fillojnë të bëhen serioze, tërhiqet pak shigjetari. Ujori nuk kishte si dose ndryshe, do shenjat më të paqarta të kësaj bote janë ujorët, nuk e kuptoj pse duhet të jenë. Ujori tregon anën e tij më të mirë marrëdhënie që janë të bazuar në lidhje të thella dhe miqësi shumë ngushta. Gjithashtu e ka shumë vështirë të thonë se për çfarë po mendojnë, se s'mendojnë përgjithsisht, kështu që çojeni marrëdhënie në nivel tjetër duke marrë përsipër riskun. Mund ka qenuar të një ujor që vdesin martohen. Ky është i pari që studim që po lexoj kështu. Gjithsesi, unë e thash më herët, evitoni të dashurit që i takojnë kësaj lloji shenje. Do të tani një këngë realisht shumë romantike, po përfitet shumë për ndarjen e mundshme të Dua Lipa edhe Masterchefit, që nuk jam bajmë isa ka emre, po mbiemrin nuk e di. Një ndër çiftet që unë i kam preferuar së tepërmi, atë çfarë edhe fundjavës se ishi dashuri i Dua Lipës, nëse është i tillë gjithmonë mban akoma fotot të kësaj në Instagram, foto shumë bukura madje, çka thotë mbas ai shkërtidon që të kthehen prapë dhe inshallah kthehen se unë vdes për këto të dy. Thinking About You do të vi tani nga Dua Lipa. Kushte marrë malli për këtë këngë. Se me këtë fundit të thënë drejtën nuk mendoj që ka bërë gol, me më falë, nuk është më pëlqen aq. Është klip 100 minuta, nuk e kuptoj fare si klip, Bjorn nuk dukesh fare simpatik edhe shumë pozitiv po tregohemi me Dam Lëvajnë. Tani, të flasim për një supermodele. Barbara Palvin është një ndër modelet më injë të momentit, po përfitet shumë për këtë fundit, po shkruhet së tepërmi edhe meriton gjithë vëmendje. Po kush është kjo vajzë që po bën namin? Është më e përfolura dhe priteni tani që në listat e fundit dalë si ndër më të paguar, do të mos e sigurt. Ne sillim edhe me foto Barbarën edhe me informacion për saj. Kush është modelja më injë në momentit? Është kjo, bëjeni dhe follow në Instagram se keni çfarë të shihni. Është një ndër modelet më të njohura dhe të paguara të momentit. Është zbuluar rastësisht në moshën 13 vjeçare në rrugët e Budapestit nga një agent modelësh. Por vetëm këto javë zbulohen kështu rastësisht. Ka qenë shumë vite me radhë. Imazhi L'Oreal është fotografuar për revista prestigjioze në botë si Vogue, Marie Claire, Glamour, Elle e shumë të tjerë. Momentalisht është vetëm 23 dhe është në majat e saj, është gjithashtu një ndër modelet e Victoria's Secret dhe kjo është ajo patenta që marrin përkatësisht modelet për treguar që arritën një stad me të vërtet të mirë. Është marrë dhe me aktrinë ndër të tjera, është përfolur për lidhje romantike me Liam Horan, Leonardo DiCaprio dhe Lewis Hamilton. Wow! Për vitin 2016 është renditur ndër femrat në 401.000 femrave më seksi në botë. Gjithashtu është për vitin që lan pas është renditur në listën e 70 modeleve më të paguara dhe më të ardhura më shumë, edhe kjo tregon që Barbara është realisht shumë e mirë, mund ta ndiqni edhe në Instagram. Por sa kohë don dhe Leonardo DiCaprio, domethënë pse mos ta duam ne tjerët ndryshe. Kënga që sillim tani është më të suksesshme të momentit që flasim, e luajtur së tepërmi në radio dhe kudo tjetër, You Know Me vjen tani. Po shifjet sa video shumë bukura në Insta Story në Nora Istrefit të Renes, domethënë fëmijë kaq i bukur.
u kënaqa duke e parë. Është unë vdes për fëmijë, po Renea e Norës është me të vërtet adhurim, si çdo fëmijë tjetër. Tani, do të kalojmë pak tek pjesa e programacionit që vjen në pjesën e mbetur të ditës. Tani nëse ju keni qëndruar në shtëpi gjatë fundjavës dhe keni parë televizor, jeni kënaqur tepër me një të vëllëdhenja, keni patur gjëra të bukura, keni patur filma vizazimor në paraditën e sështumës dhe Sibjelës, që është pjesa ime e preferuar, një ndër arsyet që kam qejf të çohem shpejt, apo nga krevati mund t'i shohësh një lazy morning e gati perfekt. Keni patur edhe episode muzikore kështu, kolazhe me këngë, keni patur Tekun me Ariolën, keni patur Saran dhe Kelvin e gjithçka tjetër. Gjëra të bukura startojnë tani përgjatë javës edhe në ditën e sotme e kështu vjon deri të premten. Nisur nga dita e sotme që sapo të mbaroj FunDay. Në 72.00 do të vi Greenhouse një episod tjetër. Pastaj vjen ajo pjesa ku ne na bëjnë ato flytet në stomak nga uria dhe jo nga dashuria, edhe këtë hap me zgjidh Alfio me Indritin, ato vinë me kripë dhe piper, me një tjetër recetë bërë me shumë dashuri në orën 6 të pasdites ose ndryshe 18.00. Në 18.30 është edicioni informativ me Ilirin, nis rrugtimi edhe me Rudin edhe me Mateon me trejat ndryshe nga hëna të premte, i takoni çunat çdo ditë në orën 7 të darkës ose 19.00 me trejat, shumë gjëra të tjera për të diskutuar, për të ironizuar, edhe me gallat madje do të vinë edhe në puntatën e sotshme, për të karuar pastaj në Geek Room që të vinë orën 8 të darkës dhe në orën 9 të darkës do të vi Embrace of the Vampire, një film shumë i këndshëm për të parë. Kam dëgjuar shumë njerëz thonë, sa mirë keni bërë atë film, unë mendoj që kemi bërë shumë mirë, kështu që më mirë një film dhe rrini në shtëpi në orën 9 të darkës për çefin tuaj, me popcorn apo me çfarë të doni ju. Ikim te një tjetër opsion muzikore. Wow, e mbyllëm kështu ëmbël, bukur, me një këngë shumë romantike dhe me dedikim personal. Unë mendoj që këngët më suksesshme të artistëve janë ku ato derdhin shpirtin e tyre në ato produksione kur i krijojnë live. Kur janë pa aftë pastaj s'din bëj këngë, nuk është fare jo si publik që i gjykojmë. Po kjo, kujt i bie telefoni? Okej, përgjigjuni më shumë. Ne jemi në fund të FunDay për ditën e sotme, mbaruam kështu, kemi nisur një tjetër javë që uroj shumë që kjo javë t'ju shkojë sa më mbarë, dhe të keni vetëm gjëra të bukura, as pak të lashur probleme, t'ju shkojë mirë puna, shkolla dhe çdo angazhim tjetër që keni, e të kënaqet, e të shpenzoni kohë shumë me njerëzit tuaj të dashur. Unë vdes për këtë këngë dhe për këtë bandë dhe mezi pres për numëroj ditër që Rick Stone të sjellë një tjetër produksion muzikor, është bandë britanike në botën e tyre komplet dhe që janë shumë anti-marketingut, por që janë shumë të mirë realisht. Tani, në fund të kësaj puntate do të bëjmë ato detyrat e shtëpisë. Parë një parakalim i strishave kështu për t'ju njoftuar se si mund bëni pjesën në gjitha rrjetet tona sociale, kështu Facebook, Instagram, Twitter, kanali jon YouTube dhe website-i Inter Vertikal. Votoni të këngën tuaj të preferuar në këtë të fundit. Dëgjoni sa më shumë muzikë, merrni jetën me këngë dhe me muzikë. Kaloni sa më bukur drorin dashurinë, takojmë nesër.